Lëvizja e Bardhit kundër Olcë Ramës nuk është fakt e vetëm. Sot, zoti Bardhi ka shkuar në gjykatë, ku i ka kërkuar gjykatës pak që të heqë emrin e Luizin Bashës nga certifikata e lindjes së Partisë Demokratike. Sipas tij, ai pra Basha nuk është më kryetar i partisë. Ndërkohë, po zoti Bardhi ishte ai që dy vite më parë tunte certifikatën nga sekretaria e gjykatës, ku na certifika shkoi që pavarësisht mendimit të Xhukrit, zoti Basha vazhdonte të ishte kryetar i Partisë Demokratike. Përfshirja e Bardhit në këtë proces zhej vjen edhe një moment delikat për vetë Sali Berishën, i cili edhe ai është një countdown caktuar për shkak se nëse ati vazhdon të shtyhet seanca, të refuzohet kërkesa për lirin, ose spaku për të shtruar temi mandatin e deputetit, ai rrezikon ta humbasë atë në 30 qershor. Dhe i bie ndoshta Shqipëria kualifikohet se ref Italinë, Berisha detyrohet të rrëzojë mandatin. Se është mes europianit, ke parasysh është moment delikat që askush do e kesh menin të doktori, do e kesh menin të kush do i bëj golin Italisë. Shumë një dhërë është e pyrja dhe unë ndonë të ambërësoj pak për gjenë, për nuk për gjenë dhe argumente. Ideja është kjo që... Pra kjo nëzitimi Bardhit. E pra, mos ndoshta po kasi... Për të hequr Bashën. Mos ndoshta... Për koha do të heqë Berishën dhe do të gjej Bardhin nën kryetarët foltorës dhe Befas dhe nën kryetarët partisë. Dalim të e kam bisi dhe ti për që në lideri, a e që ta t'ju pak më herë, lideri për tësë. Unë do të lutesh asa kohë që në basë kësaj pyetës që do të përgjigje me korektes dhe bujarisht, të lutem të gjemi një argument brënda o borrit, për jo të gazi, për i bëjmë, kemi tre burra të njohër në këtë qytet që po me një burë që po ka filluar të bëhet i njohër, si është gazi, pas në gjikë si shumë. Me jetë, për ta përmledhur në mënyrë të thatë, nuk ka malin ati burit me dy flamurat e, jo, e hoqit ashtë ma hoqit, atë me dy flamurat ka malin. A i ka ambicjen e pafshehur, nga balkoni, a i ka ambicjen e pafshehur të afusi gjithë shokve dhe i shokve të vetë, për të bërë lideri absolut i Partisë Demokratike. Dhe kjo në politikë është legale. Pra në qëse në jetën normale duhet një, të në thoshin, besprem, në politikë kjo është... Nuk ka bes, nuk ka moral, nuk ka bes, jemi okej. Një besprem politikë është virtuos. Pra i, nga futi Lulbashës, që e kryojnë politikë, nga ka futu shogu e ti të cilë nga futu së bashku Lulbashës, të nga futu dhe atyre dhe atyre, dhe da një, bën dill të personalizuar me doktorin. Ja eqë atyre që ja futi për para dhe këtë mosarë. Po, ja eqë, dhe pastaj... Dhe bashkë me atë, po ja futi doktorin. Me bekimin e doktorin, vazhdon të bëtë sa futje tjera, dhe po pref thikën për ja futi doktorin. Një temë që shumë me gjërë se sa emri dhe personi, karjera ose formati Gazmend Bardhit, vim të këtë tema ti që është quajtur simbolikisht i tretin për dhe. Pra, kush do tjetë aji person që do të amarë trashigimin e bujshme, por që tani është duket si një grumulli mardë rënoja është Sali Berishës, trashigimin shumë të vogël në krasimet të Lulzim Bashës, dhe t'i marë këto të dyja dhe të nëzirë diçka më të mirë se këto të dyja. Pra, njeri ju i cili do të amarë pëdën, për ta drejtuar jo si një qeveri kujdestare që qonë një shtetë në zjedhje dhe që dhjetë që... Ja një për dhe pa Berishën dhe pa Bashkë. Qeveri, po, një qeveri e dobet, por që qonë jo drejtë zgjedhjeve, po drejtë zgjidhjeve. A është kjo Gazmend Bardhi njeriu që do të amarë për dënë për ta quar drejtë zgjedhjeve dhe formalitetit, procedurës në epokën e zgjidhjeve, unë e kam shumë të vështirë ta besoj që kjo personaj që ka qenë krejtësisht anonim në Bashën, që për mua është aty ku është më shumë si produkti rrethanave dhe i sherrit që kanë bërë dy gjelat brenda partisë, se sa i aftësisë vetë. Hero rastisht, thoni. Pa tjetër. Jo, a i ushqua, falë, nuk e shohë... Këtaj Borxhin e më pashëm, a i ushqua si
excelenti anti Berisha kur Berisha bënte presione Lulzim Bashës për të marrë selinë e Partisë Demokratike. Ai aty u shua. Patjetër. Se janë ngulte thikën Berishës nga aty ku ngulte dot as Basha, a? Po, ishte shumë i egër. Basha nuk e ngulte dot. Ngulte thikën e ngulte Bardhi. Edhe në atë babi Xhenit e kështu gjë. Edhe një. Ai godiste në mbrez. Patjetër. Godiste pafundësisht. Vila e Lalzit të Vrarët e Gërdesit. Ndërkohë që Lulzim Basha nuk e përmendi, po ndërkohë që Lulzim Basha e filtronte fjalorin atë periudhë. Ai ishte e vazhdon ta filtrojë. Mos maktheni. Mos maktheni Borxhin me gjithë kamati, ju lutem. Tani. Pra, mua, jo me, gazment, me bala, bala Bardhi, ka drejtëve. Gazment Bardhi ka qenë aty ku është sot si produkt i rrethanave më shumë se sa i zotësisë dhe kjo që ju sapo that është një argument më tepër që për atë popullin fytyrngrysur demokrat, për atë bërthamën e fort prej 300-400.000 votash që Berisha i ka besnik me veten e tij, të cilët nuk e gjejnë dot veten të njerëz që nuk kanë, siç thot Ngjela, verb që nuk kapin dot podiumin e një mitingu 100.000 veta dhe ta mbajnë, që nuk kanë decibel zëri, që nuk kanë sens polemike që të përballen siç lideri historik është përballur 30 vjet. Sa atë model njohin. Aty dështoi dhe Luli. Tani këtu marrim një lulzim tjetër, më dobët, që është derivat i Lulit faktikisht, dhe po e shohim, po e shqyrtojmë. Nëse ai mund të ndoshta po mund dinak po. Dinak po sokol. Dinak po PD-ja sot me mendoj unë, nëse do të mbijetoj si projekt politik në Indin dhe në ADN-n që ka, dinakrin duhet ta ketë një nga tiparet, po jo tiparin. Asaj duhet leadership real, serioz, karizëm, i duhen gjithë këto tipare të cilat unë mendoj që Gaz Bardhi i ka më shumë si një kujdestar që mban shpinë hapur e merr plurat, se sa si një njeri që të tregon rrugën dhe që thot do të shkojmë këtej. Unë këtë e kam të vështirë ta besoj, sepse më shumë është njeri, si që edhe ju dhatë argumentat, njeri i kulisave, se sa i njeri i podiumeve, i mitingjeve, pra njeri i tardhmes për PD-n. Nuk besoj që Gazment Bardhi të mund të gjeneroj votat të reja. A i po mundohet të mbjetoj dhe të ndërtoj karierën personale mbi votat existente të para arzve. Dhe jo të kryoj votat të reja. E kam të vështirë që Gazment Bardhi të bindë diku, një demokrat lëkundur, i cili ka parë shtrëmbër Sali Berishën për arsyet përkatëse, Lulzim Bashën për arsyet e tjera përkatëse, dhe shef këtë Gaz Bardhin tani dhe thot, a, ky po, këta dy jo, po ky po, është shumë vështirë. Për mua. Mbi votat e demokratëve ndoshta jo, por duket sikur lëvizja e zotit Bardhi, që nga zgjedhjet e Elbasanit, ashtu si kapërcej mbi trupin e Zhvanit, duke cikur po tenton të kapërcej dhe mbi kuformat e arshme politike, Partisë Demokratike, Berisha e pari, ndoshta Basha e dyti, por le ta lëmë Bardhin në fatin e vetë. Konfuzioni në gjirin e Partisë Demokratike, por të federatës, por dhe të opozitës, duket edhe të konfuzioni i Ilir Metës, i cili ka dalë, sot e ka parashitur një program politik, dhe duke lënë kuptohet që ai mund tjetë kandidat për kryeministër nesër i partisë ti, i federatës, nuk e di. Ndjekim kronikën. Ilir Meta ka dalë në deklaratë këtë javë me një retorik ndryshe nga shkuara, duke shpalosur ato që cilëson si 5 prioritete të PL-s me objektiv për 20 vitet ardhshme. Edhe këtë të martë, Meta mlodhi komitetin drejtues kombëtar të partisë së ti dhe ndryshe nga më parë anashkaloi faktore të tjerë opozitarë, e gjithashtu aleatin më të ngushtë të tij Berishën, duke folur për rregulla që do të vendosë në funksionimin e shtetit, madje duke u rikthyer në kohën kur ai ka qenë kryeministër. Do ta bëjmë shumë herë më mirë se i ka bërë Ilir Meta, e fjalë vërtet, kur ishte kryeministër 30 vjeç dhe pa përvojë. Me atë vendosmëri që Ilir Meta pastroi parkun në Rinia. U tha, u bë. Ilir Meta po ashtu u foli mbështetësve të tij për një histori të re që do të filloj Partia e Lirisë. Ne fillojmë një histori të re për 20 vitet që vinë, sepse kemi 20 vjetorin e krimit të LSI-së. Dhe ne duhet të ndajemi njëherë e përgjithmonë nga nepotizmi dhe krahinalizmi, sepse kanë qenë probleme për ne në këto 20 vite.
dhe kanë ndikuar në disa vendime të gabuara, sepse një parti që jep shembullin në këtë drejtim, është e besueshme dhe do bëj këtë gjë edhe nesër në shtet, në tatime, në organa, në administrat, kudo. A është kjo histori e re që deklaron Ilir Meta, Paleatin, Berisha e rithemelimin? Me shpëlosin e prioriteteve, a ka ndryshuar Meta qëndrim se do të mbështes një kandidat të përbashkët opozitar për kryeministër, apo do të dalë më vete? E qartë aktualisht është se Ilir Meta nuk preferon të flasë për koordinime së opozitës, planet për zgjedhjet, federatën e partive opozitare dhe objektivat e saj për betejën e 2025-ës. Skënder, ka seriozisht Meta? Ai mund ta ketë seriozisht, problemi është se ja pranojnë këtë lloj serioziteti shqiptarët. Dëgjoj Sogol, kur unë shoh një sondazh, nuk e besoj. Kur shoh dy, prap nuk e besoj. E dim paragjykimin. Kur shoh dhe 30, jo, por kur shoh 30, filloj besoj tendencën që ato tregojnë. Dhe tendenca që ato tregojnë, për sa i përket paktën pëlqyeshmërisë politikanëve, dhe këtu ne po flasim për Ilir Medën, është ajo që pëlqyeshmëria e ish-presidentit në vitet e fundit, në të gjitha sondazhet që unë shoh, mos fucin pastaj zgjedhjet sepse ato janë sondazhe sondazheve, sepse janë rezultati i zbardhur tashmë, ka qenë e dobët. Praktikisht